krijuar nga Partia Socialiste. Bëhet mundur që ato fonde të bllokohen, të frizë, jo tek investitorit, tek fondi Katar, se ajo është çmenduri, ata I livruan dhe tani janë frizë te pronarët. Dhe çfarë thot shteti shqiptar? Dhe është pjesë e transparent, pjesë të palë kësaj proteste. Pra nga ky moment, legët e investitorëve kanë kaluar për të blerë pronët, ata janë pronarë pronët, atë e marrin ata të cilët tentonin apo të gjykojnë deri në fund për të parë kush janë pronarët. Transparent. Socialiste kush doni, nuk ka asnjë interes që legët I shkojnë Terziut apo të shkojnë Beratit. Ka interes që investimi vazhdoj, dhe këtu është shteti me garancinë e tij. A mund të rrugani, ju të lutem se sepse raporti kontrollit të lartë të shtetit e nxori që mungonin 160 ilaçe nga 250 për kancer. Sepse prona ka 35 vite që nuk ka gjetur zgjidhje. Sepse para fushate I gënyen atje në fest, u than hidhi lek, pas fushate u futën Kërbaçi. Sepse ai që fundi në kratë universitetit ka ndërtuar për vite, muaj, pa leje, sotri. Dhe këta nuk e shikonin. Dhe policieve këtyre aty në Zvënec kishë rrethuar një projekt pa leje dhe këta nuk e shikonin që futeshin. Të lutem. Këto ditë kur ishte ditë protestë. A mund ta mbaroj tani? A mund ta mbaroj? Po bëj pyetje. Po patjetër, po më lë ta mbaroj. Dhe ajo që un po them është, thelbi I kësaj gjëje është, në këtë republikë këta mbi arrogancën e manipulimit të zgjedhjeve, blerjes, administratës, kërcënimit votës e merat që janë fakte që nuk I kundërshton dot njeri, ëh? Çfarë kanë bërë? Kanë miratuar 2 ligje zotri. Unë po më ndale vetëm në 2 ligje. Një është ligji për investime strategjike, fantastik, që është miratuar në 2015, ja do ta shpjegojmë tani se ky shteti. Dhe ky ligj nga 2015 deri sot nuk del dot një njeri nga këta dhe të thotë çfarë të mire I ka sjellë Shqipërisë, ndërkohë që ka fal miliona metra katror pronë, ka fal 100 milionë euro taksa e tatime në këtë vend, dhe nuk çfarë ka sjellë, çfarë lidhje ka strategjike me pallatet zotri. Strategjike është të ndërtosh uzina, të ndërtosh fabrika, të ndërtosh porte, të ndërtosh aeroporte. Nuk është të bëni vila atje për çefin tuaj. Një investitor strategjik përfiton tokën nga fakti që është investitor strategjik. Si ke investitor strategjik, asnjë investitor strategjik. Asnjë investitor strategjik. Seriozisht e ke të lutem, jo një sekondë. Jo ky është thelbi. Atëre, zoti Verziu. Po e shpjegoj për njerëz. Ja përgjigjem. Jo, e dëgjoj. Ai do përgjigjem. Po jemi se mori para. Atë pra, investor strategjik është ai që sjell para në një biznes çfarëdo qoftë, por që investon mbi 5 milionë. 5 milionë. Nuk ka, ta them unë pra. Fakti që është investor strategjik nuk do të thotë se përfiton to. Me sajte. Tu është gjë tjetër, ka ligje tjetër. Ka ligje tjetër. Jo, e di ka unë avokat, e merë kushdo që investon mbi 5 milionë euro. Dhe sjell biznes se pyete, a duhet më shumë lek për syrtate? A duhet më shumë lek për rroga? Ai nuk pushon. Nuk ka më mirë. Mbase përfitim nuk kemi ne nga ato 300 milionë që janë harxuar për tokë. Po nga biznesi I Zornet, gjithë shqiptarët që vajtin kin. Jo shqiptarët e Shqipërisë, po. Çfarë do përfiton shqiptarët nga Beku? Do shkojnë të përfitojnë 5 milionë natë të resorti. Po çfarë do përfitojnë? Do vi Filipin e nuk përfiton tokë nga që është investor strategjik. Po pra do të gjë mundani. Do të shohim më ditë në shqiptar. Ky ligj barbar. Për privati
shpjegojmë, ja do ta shpjegojmë. Më lër ta shpjegoj unë. Më lër ta shpjegoj. Jo do ta bëjmë si duhet, jo siç e keni bërë ju. Tani më lër tani ta shpjegoj. A do më lësh ta shpjegoj? Mirë, dakor, po t'ja marrësh ti pushtetin. Po ta shpjegoj pra, po ta shpjegoj. Po ta shpjegoj. Ta shpjegosh. Mirë, më lër ta shpjegoj. Më lër ta shpjegoj. A ka nevojë, Ma lër të ta shpjegoj. që shteti Ma lër të ta shpjegoj. artistoj, Ma ata lër të që ta shpjegoj. investojnë. Ma lër të ta shpjegoj. A ka nevojë që Ma lër shteti. të ta shpjegoj. Ky është parimi. Po më lër ta. Shteti mbështet Më lër. ata që investojnë. Më lër të ta shpjegoj. Mirë, keq, Më lër të ta shpjegoj. a ka nevojë? Më lër të ta Ka shpjegoj. nevojë? Më lër të ta shpjegoj. Po, jo. Përgjigja është jo. Përgjigju. Ka nevojë që shteti ta asistojë ata që Përgjigja, më lër ta shpjegoj. Zoti Po çfarë mund të Perçi. ndodh kjo? Përgjigja është jo. Ligji për investime strategjike parashikon, ja të mbaj. Ligji për investime strategjike parashikon që kur është tokë shtet, ai gjivëstyri shkon dhe pas referencës që është me 1000 lekë metri, me 800 lekë të vjetra kilometra. Jo të është investor. Ai që është privat. Nuk e syri një parcelë të mirë, më lër ta mbaroj. Kur e syri një parcelë të mirë ti, po 30 hektar janë shtet, 40 hektar janë privat. Në rregull? Ligji thot, do vi njëra investitorit e ty, blendi Terziu, dhe do përpiqet që ta negociojë çmimin. Dhe nëse nuk e gjën fjalën me ty, vjen dhe qeveria këtu, dhe qeveria ta shpronson ty me referencën 1000 lekë metri kuotës, 800 lekë metri kuotës, 5000 lekë metri tonë kuotësore, të lutem, dhe ja jep strategjikut atë tonë që blen 100 euro metri, blen 200 euro metri. Të liq kam për të. Vjedhje pronë. Pra, e the. Vjedhje pronë. Shumë pasaj keni. Vjedhje pronë. Ta shumë mirë, ta shumë fiks shumë. Po, është fikse. Pra, nuk merr tokën Vjedhje pronë. e merr tokën si pas ligjeve, po të Shpronson ti atë me 1000 lekë metri, të marrë 200 euro metri. nuk e merr pala. Si se merr? Me 1000 lekë metri. Tokën e atij gjyqita ti që 100 euro metri. Po jeni interesuar. Si nga marrë tokën atij për investim? Privat me 1 euro metri. Ka qenë me 1 euro, nuk është me 1 euro, nuk është më me 1 euro. Gjithë nga të lutem. Jo. Gjithë kuotat në Shqipëri janë me 800 lekë, as me 1 euro. Po vajza ka në Me 800 lekë, more. Po jo më Si më ja merr aty në anë të me 800 lekë, ja jep aty 100 euro. Si? nuk e merr fare. Është ligji ke. Po nuk është ligj. Po lero tani o burr. Bëre ligjin për investime strategjike. Po ti ja hakun kona. Ore hakun burr. Pyetja po dali ore fonda. Ore shkon shumë. E di ti problemi, të lutem. Se te ky e ligji, i largon investitorët serioz. Të lutem. Po ja nuk bëj ligji. Tani se edhe nuk e kisha shumë qep që të vina me thënë drejton. Se duhet vina ata djemta aty ato vajzat që janë me thënë drejton. Nuk e kisha fare. Të lutem tani. Të lutem tani. Ata këto u abenduar. Të lutem. Tani unë po të them. Ligji i dytë. Se kjo që shojnë tani është asnjë gjë se kam 10 vjet unë që e për ta.